Droboniku është nga fshatrat i cili dadhohet për pëllimin e madh të frutikulturës, por ajo që ngjelet problem për fermerët, gjithashtu edhe për tregtarët të cilët marrin prodhimet, ngjelet gjendja e vështirë e rrugës. Droboniku, pjesë e njësisë administrative Velabisht, është një nga fshatrat i cili dadhohet për prodhimin e frutikulturës. Me mijëra hektar toke janë të mbjedha me pemtore si qershi, ullim, vreshta, merrush, por ajo që mbetet problem, si për fermerët dhe për tregtarët që marrin prodhimin, është gjendja e vështirë e rrugës. Është rreth 9 kilometra rrugë në të cilën nuk është vënë asnjëherë dorë prej shumë vitesh. Fermerët shprehen se për shkak të gjendjes së keqe të rrugës, ata nuk arrijnë që të transportojnë dot prodhimin. Provohet malli, mirë dhe në zivin. Për të shi, për që shi. Le trek s'ka, për e gojës. E fjallë, njërë e shetë, njërë nuk e shetë, po... Problemi më shumë e që rrugës. Je po të rëgohet që rruga, garantohet edhe malli që vizën dhe mjeti. Vinë mjeti, atë vizën mjeti pronarit. Në të keqë. Prodhimin dhe i kemi, patikisht, e prodhim pa plot. Po nuk e kemi ku t'i qojmë. Pas pa t'i rrugë semi t'i qojmë. Më fëmë me Liselda Bardaj, jam në fshati këtu Drobonik. Si që shikoni kemi gjelin e qërshive, po prodhimi si jetë është i pakët, rrugët nuk kemi. Presim që do t'na vinë tregtarët, ata nuk vinë larë benaze për shkak të rrugës. Në që prodhimi jo ngellet stokë.